Agron Shehaj I besoi instiktit të tij nisur nga rezultati zgjedhjeve të 25 prillit për të hyrë një supermarje jo të lehtë, drejtimit të Partisë Demokratike. Në daljen e tij të parë si kandidat për kryetar, Shehaj foli pa doreza për atë që e solli në PD, Lulzim Bashën. Ka shtytur mua të kandidoj për kryetar të Partisë Demokratike. Ka një arsye të vetme. Unë jam bindur pas humbjes 25 prillit, jam bindur që Lulzim Basha, fatkeqësisht, nuk e çon dot Partinë Demokratike në fitore. Për Shehajin Basha duhet të jepte dorëheqjen, duke i kujtuar dy gabimet që sollën humbje në 25 prill. Kështu unë mendoj që Lulzim Basha duhet të jepte dorëheqjen, edhe nuk duhet të rikandidojë. Arsyet kryesore pse ne humbëm zgjedhjet e 25 prillit janë djegja e mandateve dhe mospjesëmarrja në zgjedhje. Sipas supermarsit që garon për të marrë drejtimin e PD-s, kryetarët meritojnë vetëm një mundësi për të qenë fitues. Mendoj që çdo kryetar ka mundësinë të fitojë dhe të konkurrojë vetëm një herë për të fituar zgjedhjet dhe pastaj duhet largohet. Por a do pranonte Agron Shehaj një bashkëqeverisje me Edi Ramën? Nëse unë do zgjidhem kryetari i Partisë Demokratike, në asnjë mënyrë nuk do ketë bashkëqeverisje. Ndonë se cilëson një gardë të pabarabartë, ato që do zhvilloj deri në 12 qershor me Lulzim Bashën, besimin tha se e ka tek demokratët, të cilve i kërkoj që këtë herë të jenë në krahun e fituesit.